Koncensioni i sterilizimit shoqërohet në polici biznesmeni njohur. Biznesmeni Lir Rapaj është ndaluar nga policia në jug të vendit pak minuta më parë dhe shoqëruar nga autoritetet e policisë. Spak ishte bërë një njoftim në kufi që Rapaj të shoqëroi për të marrë pyetje nëse paraqitej në hyrje apo dalje të pikave kufitare. Sipas burimeve nga mediat, Rapaj po shoqërohet në drejtim të Spak për të dhënë shpjegime për hetimin për koncensionin e sterilizimit. Nuk dihet ende nëse Spak do të arrestoj apo jo biznesmenin ndërsa hetimet për këtë koncension vijojnë prej 3 vitesh nga Spak. Më herët Spak ka marrë dëshminë e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj dhe ish-zëvendës kryeministrit Klodian Repaj. Koncensioni i sterilizimit për llogaritë të ketë pasur një vlerë prej 100 milion eurosh dhe shtrihej në një afat 10 vjeçar.